Përshëndetje, ku jemi këtu me parashikimin e datës 6 maj të 2025. Duket se është një ditë mjaft e rëndësishme në fushën e biznesit apo dhe të karrierës. Meqense keni pasur disa çështje problematike para një jave dhe me ndikimin e planeteve që duket se tani ka të bëjnë shumë me punën, ka të bëjnë shumë me disa dokumenta, sidomos paraditja është shumë pozitive, aplikime apo gjërat e natyre duket se është mjaft pozitive dhe pse jo unë keni mundësinë e zgjidhjes së punës suaj, sepse korrektësia bën punën e vet dhe juve jeni shumë korrekt me punën dhe duket se tani ka ardhur koha dhe momenti për të zgjidhur çështjet problematike. Në çështjet që përfitimet që kanë të bëjnë janë shenjat e zjarrit, siç është dashi, siç janë shqiptarët, siç janë dhe luanët të ligjit të tretë, ku kanë indikim shumë të mirë dhe tepër pozitiv. Duke pasur parasysh çështjet e kontratave, në lidhje kontrate, një mundësi e re, një njohje problematike sepse kanë dhe kthime nga e kaluara për arsye 1 milion arsye që keni pasur, por në disa çështje që lidhen me ekonominë, lidhen me biznesin, lidhen me ndryshimin e madh që juve keni tani tutje, është momenti më i mirë dhe më pozitiv. Në disa çështje të pazgjidhura që keni pasur para disa kohëve, duket se pikërisht mbas orës 10 sot këto marrin zgjidhje dhe është koha shumë pozitive, madje tani në këtë periudhë e keni mundësinë juve për të bërë një zgjidhje perfekte. Por para se të filloj me parashikimin e kësaj dite kaq të rëndësishme, unë ju rikujtoj edhe një herë për gjithë juve teleshikues të nderuar, kudo ndodheni dhe jeni në kërkim të parashikimit të detajuar, atëre duke klikuar në www.astrologu.al faqja roz shkonetje, atje ndodhet sekretaria për t'ju ardhur në ndihmë dhe për zgjidhur një nga paketat që juve ju intereson, ose nëse nuk e gjeni veten aty, mund të shkruani tek ajo dritare e vogël atje, mund të jeni të dhënat edhe flasim bashkë pastaj nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skypeit për sa i përket paketave apo parashikimeve që juve kërkoni. Por juve që doni që në kohën që jemi live dhe kërkoni një parashikim dhe dërgoni mesazh, atëherë kemi këtë butonin tjetër këtu, e klikoni dhe aty pra jeni gati duke marr i klikoni të gjitha dhe mund të dërgoni mesazhin për të marrë përgjigje live. Tani, pa humbur kohë, fillojmë me shenjat me radhë. Fillojmë me shenjën e parë që është shenja e dashit. Për sa i përket shenjës së dashit, meqense shenjat e dashit kanë një ndikim shumë të mirë në lidhje me punën e tyre, në lidhje me çështjet ekonomike financiare, por meqense kjo periudhë është një periudhë mjaft e mirë dhe kjo ka të bëjnë me punën aktuale, ka të bëjnë dhe me disa ndryshime të mëdha ekonomike financiare dhe kjo do të thotë që është periudha mjaft pozitive. Në lidhje me takimet dhe punën që keni, edhe një ndryshim shumë i madh do keni tani atutje, është momenti i duhur. Në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me gafore dhe me shqiptarë duket me bara, pak vëmendje do të bëni me peshorët e ligjit të tretë. Shkojmë tek shenja e radhës, që është shenja e demit. Për sa përket shenjës së demit, duket se demi në përgjithësi është shumë i ndikuar në lidhje me takime pune, në lidhje me disa çështje shumë të rëndësishme, ku pikërisht kjo periudhë është një periudhë që vërtet ka ndikime shumë të mira dhe pozicionimi planetar ju ndihmon për të zgjidhur çështjet e pazgjidhura, sepse keni mundësinë, keni edhe kohën. Ligji i tretë është shumë i favorizuar në fushën e karrierës dhe në lidhje me udhëtimet, kurse 10 ligjit e parë dhe të tretë kanë një ndikim tjetër plus në lidhje me anën shpirtërore, sepse njohjet kthejnë lidhje serioze. Lidhjet afatgjatë duke se janë me ujor dhe me akrep të ligjit të tretë. Vijojmë tek shenja e radhës. Janë binjakët. Për sa përket binjakëve, për binjakët të duket se nga do që të kthehen gjërat, si do që të vinë punët, juve e keni mundësinë e një takimi, keni mundësinë e një drejtimi tjetër, sepse mundësitë janë të mëdha në lidhje me favorizimet ekonomike financiare, një moment shumë i mirë për punën tuaj, sepse ka të bëjnë me vendimin, ka të bëjnë me ndryshime, por meqense binjakët tani në këtë periudhë
kanë kohën e tyre, kanë momentin e tyre për zgjidhur çështjet e pazgjidhura. Në çështje shpirtërore, lidhjet afatgjatë që kanë të bëjnë në ekonomi janë diçka e dytë, kurse në fushën e dashurisë, edhe pse keni pasur një problem me vjerëgjeresht, do ta zgjidhni pikërisht sot nga dreka. Kurse lidhjet afatgjatë që kanë të bëjnë janë me peshore dhe me shigjetar të diçka të dytë. Vijojmë tek shenja e radhës, që është gaforja. Për sa përket gaforeve, në qoftë se gaforet duket se tani në këtë periudhë duket se ndryshimet që kanë bëjnë me një kënd që bën planetet edhe Plutoni por edhe Mërkuri jep një mundësi shumë të mirë në ndikimin e madh financiar, sepse duke pasur parasysh edhe takimin dhe marrje vendime të rëndësishme, është një periudhë shumë e mirë dhe tepër pozitive. Në çështje që lidhen me takimet të rëndësisë së veçantë, sepse ka të bëjnë shumë ekonomia, ka të bëjnë shumë ndryshimet dhe vendimet. Por, nga anën tjetër, edhe pse juve keni domethënë mjaft kohë që mund të veproni në lidhje me punën tuaj, mund të veproni në lidhje me ndryshimet që mund të keni, por njëkohësisht është edhe koha e duhur e punës të karrierës. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me dëmt të ditës së parë, ujor të ditës së tretë është perfekta, por gjithashtu pak kujdes me dashtë të ditës së tretë. Shkojmë tek shenja e radhës, që janë luanët. Për sa përket luanëve, luanët të duket se tani ka ardhur koha dhe momenti për të marrë zgjidhje në anën e financave të biznesit të periudhës, sepse është një periudhë që është e mirë, quhet një periudhë mjaft pozitive në lidhje me karrierën, në lidhje me disa ndryshime që mund keni të njëpasgjeshme në punën tuaj, po janë ndryshime favorite, edhe koha ka treguar që jeni me fat në këtë drejtim, por ditës së tretë do të pasur pak kujdes nga një çështje ligjore e pazgjidhur, por kjo mund të zgjidhet me kalimin e kohës. Kurse në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me binjak të ditës së parë dhe me bricap të ditës së tretë duket se është pozitive. Shkojmë tek shenja e radhës që është vjerëgjeresha. Për vjerëgjereshat do thosha që dita e sotme, edhe pse është një ditë me pak vështirësi, sepse duket në fakt se juve keni mundësinë e një çështje shumë të madhe pune, takimesh, ndryshimesh, por tani për tani, edhe pse jeni pak të ndërlikuar në fushën e karrierës suaj ose në fushën e biznesit, por duket se ja keni arritur qëllimit tuaj, fal punës, korrektësisë suaj, se jeni shumë korrekt me punën, edhe të tretët mund mos jenë korrekt me juve, por dini shumë mirë se çfarë do të bëni dhe ku doni të shkoni. Është një moment shumë i artë tani, momenti i artë i feminëve, sepse edhe në kohën e dur, në momentin e dur, gjërat do jenë aty ku doni juve, sepse është një periudhë shumë e mirë dhe tepër pozitive. Në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me ujor të ditës së parë dhe me bricap të ditës së tretë duket se janë të para. Shkojmë tek shenja e radhës, që është peshorja. Për peshoret momentet juve që keni në punën tuaj, duket se vërtet është një kohë e mirë si në lidhje me biznesin, si në lidhje me karrierën, si në lidhje me disa çështje të tjera, që këto mund të jenë shumë pozitive, por në anën tjetër duket se juve sado që i keni gjërat me vi, sado që i keni çështjet për të zgjidhur tani, dhe janë në zgjidhje sipërmëse, nuk e vën dyshimun këtë, sepse duket se është një periudhë mjaft e mirë dhe tepër pozitive si në punë dhe në karrierë. Por në lidhje me një takim i rastësishëm, është momenti më i mirë i mundshëm tani për të zgjidhur problemin. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me dëm dhe me ujor duket të para. Vijojmë tek shenja e radhës, që është akrepi. Për sa përket shenjës së akrepit. Akrepët duket se tani për tani, këtë javë, filluar nga dje, kanë mundësinë, rëndësinë, vendime që mund të marrin.
në kohën e duhur dhe në vendimin që do kenë. Por duket se është një problem i vogël në çështjet që kanë të bëjnë me ekonomi, kanë të bëjnë me disa stabilizime financiare, dhe kjo është një çështje tani që është mjaft e mirë dhe tepër pozitive, por duket se sado që disa probleme të vogla i keni tani ju, por këto janë kalimtare, akrepët janë shumë të ndrikuar tani dhe do të gjejnë zgjidhje në fushën e karrierës. Në çështjet e dashurisë duket se jeni më shumë fat sepse lidhjet që kanë bënë me binjak dhe me peshë duket të para. Vijojmë tek shenja e radhës, që janë shigjetarët. Për sa përket shenjës së shigjetarit, shigjetarët duket se kanë të bëjnë me punën, kanë të bëjnë me një takim shumë të rëndësishëm, një takim që tani për tani mund të mos jetë ajo çka prisni juve, por është ajo çka doni juve të realizoni në fushën e karrierës, realizoni në fushën e biznesit, por njëkohësisht edhe çështjet e punës suaj në lidhje me disa ndryshime, po janë ndryshime shumë të mëdha, financiare, ekonomike, mundësi të reja që mund të keni tani ato që gjërat do jenë akoma më mirë, sepse keni pasur disa çështje problematike në fushën ekonomike, por e keni zgjidhur tani dhe është një kohë shumë e mirë e zgjidhjes të problemeve të konflikteve që mund keni pasur. Kurse është mundësia tani, është një mundësi shumë e mirë e artë në anën ekonomike financiare, e artë në vendime që do të merrni. Megjithatë, është një kohë tani që në fushën e biznesit dhe të karrierës duket se gjërat do të zgjidhin dhe është koha më e mirë e mundshme tani për zgjidhur çdo lloj problemi që ju keni, çdo lloj çështje që juve doni të zgjidhni. Në fushën e dashurisë lidhet me gafore duket të mbara. Vijojmë tek shenja e radhës, janë bricapët. Për sa përket bricapëve do duket se tani është koha dhe momenti më i mirë i mundshëm, është momenti pozitiv në lidhje me ekonominë, në lidhje me disa takime shumë pozitive që lidhet me ekonominë, lidhet me vendimet, lidhet me ndryshimin e madh që mund të keni, por gjithashtu është një mundësi e artë financiare, është një mundësi shumë e mirë në çështje të mëdha financiare, por gjithashtu në role drejtuese. Përgatituni për ndryshim pune sepse është koha juaj dhe është më e mira e mundshme. Në fushën e dashurisë, pak vëmendje me binjak. Shkojmë tek shenja e radhës, që janë ujorët. Për ujorët do duket se tani edhe si periudhë, por dhe si kohë, domethënë është momenti më i mirë i mundshëm në lidhje me një ndryshim që do të keni, lidhje me punën ose disa gjëra të tjera mund të ndikojnë në anën tuaj, mund të ndikojnë në lidhje me çështjet e vendimeve që do të merrni, sepse koha ka treguar që çdo gjë mund të shkojë mbar, çdo gjë mund të arrihet në anën ekonomike, por pak vëmendje do të bëni me disa udhëtime, edhe pse mund të ketë shtyrje, por është në mirën tuaj dhe jo problematike. Ana e dashurisë duket se me peshore dhe me luan janë gjërat shumë të mbara. Shkojmë tek shenja e radhës, janë peshqit. Për sa përket peshqve, peshqit mund të kenë disa mundësi që ju vinë tani në lidhje me punën e tyre, në lidhje me karrierën e tyre, sepse kanë pasur shumë çështje problematike në këtë drejtim. Vjen një moment tani e zgjidhin këtë problem, sepse është një kohë shumë e mirë dhe tepër ideale për ta. Gjithashtu, kjo periudhë është periudhë kalimtare, nuk ka problematike, se për zgjidhur problemet keni mundësinë, kurse në lidhje me punën ose role drejtuese, ose në dashuri, përgatituni me akrep, edhe nëse keni pas ndarje, duke se keni bashkim. Këto ishin pak a shumë për sa përket pikërisht datës 6 maj të 2025. Nëse dëshironi parashikimet e detajuara, e keni këtë faqe këtu, e klikoni dhe atje, duke ndjekur hapat, se çfarë nga paketat që ofron në Slogopikal, zgjidhni paketën tuaj, shkoni në sekretaria, e klikoni, vendosni të dhënat dhe jeni gati pastaj për të folur bashkë nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skype-it. Por juve që doni që në kohën që jemi live dhe kërkoni një parashikim ose një mesazh, keni këtë butonin këtu, e klikoni të gjitha dhe jeni gati pastaj për të dërguar mesazhin në kohën që jemi live. Unë Mirkulla, më të mirë një orë. Esmira.